me vretje të dyja komisioneve lidhur me afatin për përfitimin e amnistisë që të shtrihet për dënimet dhëna deri në datën 31/12/19 përkundër abstenimit miratorë, në një katër me vretje të komisionit ligjeve dhe të komisionit sigurisë për shkronjat A dhe H përkundër abstenimit miratorë, në një 5 përkundër abstenimit miratorë, në një 6 përkundër abstenimit miratorë. Kalojmë votimin tërësi, hapet votimi. Mbyllet votimi, 94 vota pro, 2 abstenim, 8 kundra, pa votuar 4, miratohet amnistia.